Vazhdaneta janë me 21 gradë. Jemi struk këto, e kemi gjithë një stretë mrekullushme që gjithmonë në mundësën ekipi jo një mrekullushëm, duke fillu prej regjisë, kameramanave, hakis që kujdeset për gjithë këtë ambient të mrekullushëm. Dhe misafirja ime e dytë është një fytyrë e njohur për të gjithë ne, një zë i mrekullueshëm që e dëgjoni shpesh ju që delni në përvende të ndryshme, por edhe ju që ju vjen me qëndru shumë makinë e me dëgju radion. Gjithsesi, zoni i saj, qysh do që e ndëgjojmë qoftë në radio, qoftë në këndim, është i veçantë dhe me një herë dim që është Beca Smodica. Mirë se erdhe, dashur. Mirë se gjeta, mirë se gjeta dhe ty Bleron. Keni kohë që semi po. Po bre, që një një mujë që asët, një mujë e pak. Qështë të keme? Shumë mirë të marrë me projektin. Dhe sa po kam lancu, dhe më thonë, dje, ekskluzivesh për ju, erdha këtu me tregu ma gjërësit që shka shku, cilë jam bashkëpunëtor. Edhe kemi shumë për me folë, me qenë se unë ta thash edhe privatesh që është një projekt shumë i veçantë që për një mamë la për shtypje edhe të thash mos ndro dhe mos dilë për e këti stili. Me shumë mirë për sa do fjoqe me ta. E ke gjithë vetën po më duket. Po, ma në fundën gjitha vetën. E pse u deshtë ka qko? Apo ku ishte të loshe bashkëpuntort? Apo ti vetën nuk e ndishë ratë me eksperimentu? Apo qka? Jo, se cilit artist që s'ka menajment i duhet ko dheri se ta gjemë vetën eksperimentën zakonisht në përzhonët ndryshme stile, qoftë veshjes ose diçka tjetër, deri sa ta gjem vetën diku. Kështu që unë e gjeta vetën, tash kjo është Beca. Tash të ndihmoj dikush prej menaxherëve apo vetë gjete? Jo, menaxher hala s'kam, po çshtu, vetë. Vetë, sa të mundë. Po, edhe bashkëpunëtorët që kam i cek, nëse e shumë njerë klipin, tani i kalëzaj, ose qështush, nëse do një anizi qëtash, që kom plot. Qështë po kicim, me zito prita, ashtu. Ka dush nëse, apdu me po njerë klipin, edhe përse unë e kom qef me lungë kështu si ajk për fund, po qështë dush. Oke, ani, atë të anizi pra të kalëzaj, se ka një story shumë veqa në klipin, se mas 10 mujve, e rëdhamin i ka prej kongës, as një asion, edhe mu desh dhe më thonë ko, zakonisht më ka do është 5 muj, po tash me pun tjetër, po më duhet 10 muj. Gjithësi, ka shku shumë mirë klipi, është bo nga Pink Moon. Rekom për kongë një herë me kom kem punu? Me Duo Records, dhe më thonë, Duo Bass Records, është të rapor që po bashkëpunoj me ta. Janë djemë të ri që janë shumë talentun dhe po punojnë shumë mirë, ju sugjeroj edhe tjerve, se këta që janë impact, jam po pak ma ashtu, ma fështirë me komuniku me ta. Për ndryshë, ndo shumë e knoshne, zhëndri është e kongës, dancehall dhe afrobeat, e kom lypun e që ashtu më konë, edhe krejtë konë, ju kom nejtë e krytë aty në djemëve, bo ma që ashtu, ju s'mon belgjenë që ashtu, ka shku një konë. Në më thonë, ty pas kanë dëgju, krejtë këto kërkesat edhe këtë farë presionin të ndërë? Qaj është e mira me bashkëpunu me njerës tri se ti dëgjojnë sanat, ti dëgjojnë edhe kritikat edhe qka të në ti. Mësaksisht nuk lojnë ashtu anash ose me njënë. Për ndryshë e melodinë dhe tekstin e kombo vetë, si gjithë herë tjetër, po një vetën ma mirë ashtu, më ardhë vetë, me realizu sanat. Por kanë mix edhe master ka bo Florent Bushnjaku që me dalë ka nga sa më kualitative që duhet edhe për veshën e njeri jo të më konë ashtu fine. Se për këtë kongës dhe më thonë që kjo është. Te kjo pjesa e tekstit që po e përmende dhe të melodis, apo? Po. Që e ke bu vetë. Me qenë se kjo ka arë një ves tjetër, une përvashdoj me qujtë. Po. A mundove me ndryshu edhe te pjesa e tekstit edhe të fjallëve që dënë me i përzidhë, me u përshtohat pak me këtë gjonërin e ri po e qujtë që e ke... As një herë atë në gjithdo tekst që e kom shkryt dhe e më sot nuk e përdori zhargonin e njëjt ose fjatë e njëjt a që me i përsërit. Ose tema ose diçka e tjilë? Temën gjithmon e zgjedhe i dashurim përshka kësë është gjithmon aktuale të këtë gjithë dhe dhe më thonë qiftet nuk kanë të mbaruar as një. Nëllë. Kështë që gjejmë vetën shumica ashtu. Për që ato, preferoj edhe me shkryt për dashurin edhe... Sa kod ka marrë tekste i kësaj kange? Mbrana një dita e kom shkryt, se është aj momenti që është vjen inspirimi. Dhe më thënë, nëse ti ose një artist, kush do që shkryt tekste,
tjertë me ndonë që, okej, shkanë që tashë në shpe dhe ja njës me shkryt, jo, nuk është ashtë. Tjeshtë vjenë ose ngan një instrumentalin, një bit, dhe ja njës e knanë për mi ta, e kombinanë fjallët, të vjenë inspirimi vetë, ose një shku, këndru vendi ko, që atë të vjenë inspirimi edhe që ajo është e mira. Adi nuk është ashtu, okej, po ja njësë mi shkryj një tekst edhe po shkryj. Që ashtu, mrena një dita e këmbo. Inspirimi vjenë prej ndë një herë edhe prej situatave që të ndodhen ty, apo i hamencon? Nuk është këtë tekst i bazua në jetën time personale. Mund më konë në jetën e dikuj tjetër, edhe unë e thjeshtë e kom përshkru, si më konë poetet ama në ashtu, ta shë përshkruva vetën. Po, ndoshta nuk i di e ndo njëherë kemi me pas një tem të manë që i bazua gjendjes të ndë emocionalet, momentet, ose të shkatjes. Do më thonë nuk i kitë e ljosh. Muna donë e njëherë me gjithë vetën në tekstet e mija, qëftë edhe ato të kalunët që i kom pas edhe tash. I përësat me thunë që për shambull që tash jem në qësi gjendje, a i talëshoja të kongën atërë, se që tash tek të më përshtotët. E mbukur kjo. Te pjesa e videoklipit taj që me Pink Moon ke punu? Po, me Pink Moon është të rapo që kom bashkëpunu me ta, edhe i kom bo pak nërvaz kështë, se kështu puna korekcis, edhe pse unë jam shumë korekte, po ku të ke shumë bashkëpunëtor më rena klipit, edhe nuk njëhen me një një tjetërin, është pak e fështirë që mi koordinu krejt, sidomos kur të mirë është krejt vetë me ta. Po që se si jo mundu, sa do pak mi arritë në kohë dhe mi kry sa ma shkrejt klipin. Për ndryshe, klipin, këm dalë me folë me Beratin e Pink Moonit, qyshën qërëshorë, u shty për një mujtë plotë klipi, për shkak të angazhimeve të mija, datën së mëjshëm me gjithë cilën ditë mëjshëm me gjiru, edhe tash i kishte ato aranjimet e veta për me gjiru klipe. Tani ishte edhe puna e motit, që se e kom në ambjent të hapër të dyja pjesë të klipit që e kom gjiru, edhe që aty ke problemi, edhe u shty dere pak javë më parë. Oke. I përmende këtu të dyja pjesë të klipit të cilat për du me undojnë pak ma gjithë. Oke. Edhe me folë për këto dy skena, a ka qenë ide e jotja. Për pësë, du do është me cekë në fillem që duke shkrytë, si është ndryshe. Edhe në Mëzgaboj, së më këtuat atë komponë një erë, t'ju duke ma seksi në një paracitje televizive, se na e mikunë dhe ndeti bashkë, a i ditë që është duke është, po në një videoklip, në një paracitje t'ilë. A këtë do është vetë, apo edhe Pink Moonin do shta e po atë arsyshme që në bashkëpune me kongën me arë një panje t'ilë? Jo, në faktu konë e gjitha idea e imja, si skenar ashtu, edhe Gzon Kazakiqi që më ka bo veshjen. Ajë nuk më ka bo thjesht veshjen, po ardhë edhe me folë me make-up artistat, edhe me Pink Moonin, s'ka pritu heqë, dhe më thonë, konë gjithë ka me mu. Një isim i bo në klipin edhe ajë, që ashtu ka qenë. Një dorë djathë të pas ke pasë. Bashë, dorë djathë. Duhet, gjithë artisti i duhet dikosh që duhet me punu me ta ose minajt në gati dikosh. Për ndryshë o konë ideja ime, e kom dje ose se ciri artiste në djenë të nevojshme një ndryshim të këvetja, që më ardhë ma fresh, pak ma ndryshe, më duke pak ma interesant të këtjertë, edhe a pjesa seksi, ta shë duhet më thonë që ashtu këmë konë vesën. Se më thonë që ashtu këni mi panë rrugë vesën, po qaj 3 minutës që është vesa që atë. 3 minutës që. Më ka bu mundi shumë mirë se krejtë ndryshë e marë. Edhe flokë të zidi qysh, me një pjesë që e kam atë. A mundemi me të pa krejtë zë shkane, do shtë antarë më kështu ta ma më originale, pa pjesë shtesave këtëne. Shumica më kanë shkry që e kam pa klipin, vesë bë një flokë të zeza, po të e tim vjeronë se e vetë vëmër edhe e din sa fështirë është mi majtë ku ta ndryshan në gjyren e flokëve. O me zërë qëta i kom zbartë pak, e lemo mi bo pak, halo ma ndryshe që është ndryshim drastik. Po gjithë se... Po thash ma si ke hinë këtë valë ndryshimeve, bile. Po e ma si, pëse mi dëmtu flokët, se i kam shumë pikë dëpë, dy gjithë e ka zova pikë në dëpë. Flokët, a në zëtëm një kështë të bu nërmës, që shka prej flokët. Edhe kapitulloj ashtu. Mas një ndalë kështu perika dhe kështu edhe është një mundësi shumë e mirë për me pru ndryshimin të na, pëse mes mi përdojrë që ato, mes mi lëndu asë flokët, asë vjetë e flokëve. Për pas duke së tonë dhe seksë i shumë edhe disa lëvizje, bagje intime ndërmjeteje edhe
një djalit që për neve si staf është i njohur, me qenë se kemi qenë bashkë në Turqi, po tregoju pak publikut kush është ai djali. Ai djali pikërisht... Edhe a ka pas komentet tipit kush është kë, edhe pse këto skena të tila, ka diçka të vërtet mes juve. Shumë interesant, hala s'ka pas komentet tila, me sa kom po të komentet e YouTube, gjithçka ka shku në regullë edhe një më lërsu të i mase. Nese, ka pas, ne ka Instagrami kështu, ka pas edhe ashtu që kanë deviju paga shumë sa i përket komenteve të tëne, po gjithësësi janë në 10% të themi. Për ndryshe, Dani Thaqin që u konë në klip, e këm taku fatmirësish në Turqi, që më konë me ju Bleron, dhe do më thëmë ka shurbi për mirë Turqia, këm taku njerës të rria të, dhe këm bo shëshni edhe më ka ngell shëshnia me ta. Doni më ka ndimu, ajo është shumë skenik dhe te për më ka kry punë, për që ato që a kina dosh mi realizu, s'kom pas asë nevoj mi aspegu ashtu shumë gjërësish ka e tek duhet me bo, thjeshtë e ka ditë, veç i këm ka lëzu që qëtu duhet më konë skena, qëtu kina më kona, edhe qëtu duhet me bo paga shumë, ajme njëherë u hi në rralja ashtu, edhe im do shumë e knoshne me punën e ti që a ka bo. Edhe falendrej shumë që ardhë në klip, s'ka e zitu heq, edhe aj bashkë me muqa ashtu, më shkute me i kap artistja në gjosh në nxesit, aj bashkë me muqa të derisa e më kry. Sa mirë kur kemi ashtë ti lofër vetës, që nuk kritojnë me të cëndru ofër, e si do mësë në një projekt të rëndësishëm, që që është konga mas 10 muje që po vjenë edhe me një ndryshem në stelë dhe qëka tjetër. Tha që komentet dritash pozitive, cili ka qenë një ose cilat kanë qenë disa prej komenteve prej personave që ndoshta nuk i ke prit heqme me të komentu ose që gjithmonë kanë qëndru ma indiferent në raport me projekte tu, a ka pas diçka të tilë nëse vesh? Po, shumë ishe e ceke, se asë njerë më por s'ku marë për kroje matë madhe prej artistave, se në ditët e sotit. Dhe më thonë, vazhdojnë me e publiku kongën ose me e shpërnda kongën në për Facebook, në për rjetët socialet të në, sidomos në Instagram, që po përdorin aqë më shumë, edhe shumë më ka bu përshtypje për kraja të në, qoftë nëse i njo personalisht ose jo, edhe më ka arte për mirë, se një artisti që nuk ka menajment, sigurisht që i duhet, edhe kom pas ati din të risa që, okej, po lancoj kongën, nuk ka menajment, nuk kam klik teme, po thjesht i kam njerës dhe me që më dojnë e kështu, ata kanë mi shpërnda kongën. Po e mora për krajnë edhe prej atyre në gjë që është shumë në rëndësi për mu. Unë e di që ti tash nuk e ki telefonin këto afer, po unë për të regoj që edhe grupi. Grupi Turqis. Sepse po dërgojnë fata që janë të duke në ndjek prej ekranet për intervjistën tonë. Ti përshëndesim, shumë, ka marrë mali. Kështë jenë ti në diskutimin në grupë më bramë. Ju ka me të hatri disave që si ke marrë në klip. Pse veç danin. Më bash, në fakt, kom pas nevoj për shumë njerëz ashtu, po fatë mirësisht, Egzoni në moment funit i ka gjithë shëshnin e vetë, një kësish është edhe shëshnia jeme, përshka këse i kom njohë për mes Egzonit. Ata, do më thonë, kanë qenë natë si partit vogël në pjesën e dytë klipit. Më këshin dosh shumë edhe këta që në konin të rëshi, po këta të nëzonin krejt me neja, me sene, edhe ma ka marrë menja që së mundë me qenë prezent. Kështë që sa dikë, a këshë artë i bleronë. Thërna, thërna njëve. Herën tjetër, bra, se garantë të bojnë një klip së shpejti. Thërna njëve se vim kismet. E do ashur... Që që kjo konga e? E hapa për me pa, po nuk për mund përshkakt internetit kesh, ashtë asha që shosh me klikimet, që shosh të shku? Në fakt, une si kom ble klikimet, po gjithësëse jam të ilonë më shkur jetë shëm, nuk e kam rri hala 10.000, se sa u dalë mbram, po gjithësëse kam e mri, se klipet e tjera i kam, do më thonë, bi 200.000 klikime, kështu që njëtë kanë shku edhe ato, do më thonë, gradualisht, po kanë mri 200.000, 300.000, kështu. Të kjo pjesa verore vjeshtore, që shtu të pëmjen me thunë se të hunda më ka artë qiu, mu nuk më di asë ka me bu, së do mos kur jenë në ambjent të tilë. Po, të kjo pjesa që shime me angazhime, apo jenë për mramje në për sytete, apo që shekje planin? Si zakonisht, unë bashkë me band, bëj muzikë live në për vendet ndryshme, qofë në Kosovë, qofë në Shqipëri, Macedoni, qëto vende kryesisht. Muzikën një edini që pare kënoj, se e këm kënu edhe në programin e 21-shit këto.
Kështu që po shkon shumë mirë me neja. Do më thonë, mos më pas qenë që ato neja, s'kisha mujtë asë me investu në klipin tim që realizova. Sepse e dim edhe ke thonë disa herë që, do më thonë, investitori i projekteve tuja është vetë Vesa edhe këto mbramjet të cilat punon. E mu mbetet veç me tonë të shtofshin mramjet për me pasa ma shumë kohë tila të bukra me videoklipe. Për fund, a ke diçka me ju thonë gjitha aty në që dështë a halua nuk e kam po aty të kam edhe nuk e kam dëgju kongën, se kam po videoklipin? Ju kisha sugjeru, do më thonë, që gjitha kritikat e krejt që a i keni më konsuaza profesionale dhe tjetra me i përkra njerës që halua si kanë mëri majtë o suksesit, se nështë anaj deti më rinë edhe mundim i shkruat i proud of you. Jo me bindrën që një ditë kemi me shkruit gjithë këto, sepse ki talentin edhe mbi të gjitha. Se me qenë artist në ditët e sotme, nuk është ta një që kom thonë unë, po është e shumë njerëzve që tojnë shpirti i bardhë edhe i pastër, ta sjellë edhe suksesin normalisht duke u përcjellë me punë dhe me vullnete gjithë ka tjetër. Këto i ki, një në regullë. Pushime a do me bu, se për pak me të haru me... Prej pushimi të më pushim. Po, duhet me bu pushime, se dhe që shumë konsumu te për të marrë me klipin, edhe me ne a që këm pas, po besoj ka gushti, me shku ka mesi gushti që ashtë. Ok, falim derit të dashu që... Falim derit edhe ty ishte knatësi, ju përshëndes gjithëve. Apo e prezenton vetë klipin edhe këngën tënde? Atëherë kam knatësim, ju prezentu projektin tim më të ri muzikor, është Tyt Kam nga Pesa Smulica. Tyt kam, tyt kam.